drogën. Komisioni hetimor parlamentar për shkarkimet dhe emërimet në policinë e shtetit ka mbyllur hetimet. Raportin voluminoz deputetët e opozitës kanë dalë në përfundimin se drejtori përgjithshëm i policisë së shtetit është emëruar në shkelje të ligjit dhe bazuar mbi këtë, ata kanë kërkuar shkarkimin e Artan Didit. Gjithashtu sipas tyre, po në shkelje të ligjit janë emëruar dhe drejtuesit e lartë në qarqe, të cilët ushtrojnë detyrën në mospërputhje të funksionit me gradën. Rekomandime për Këshillin e Ministrave. Së pari, lirimin nga detyra drejtorit përgjithshëm policisë shtetit për shkak se nuk plotëson asnjë nga kriteret ligjore për emërimin të detyrë. Marrjen e masave të nevojshme administrative dhe ligjore për rikthimin e ligjshmërisë në policinë e shtetit nëpërmjet ngritjes së një grupi pune të posaçëm për vlerësimin e situatës krijuar në organizatën e policisë dhe në situatën e kriminalitetit në vend duke propozuar masa konkrete dhe urgjente. Emërimet në shkelje të ligjit të drejtuesve të policisë së shtetit, shkarkimi i profesionistëve dhe zëvendësimi me militant partiak, sipas demokratëve solli një dekapitulim të rendit në vend. Këtu debati në komision u përqendrua tek ngjarja e bujshme, rrëzimi i avionit në divjak që do të transportonte lëndë narkotike, ku nuk munguan akuzat personale mes palëve. Jam plotësisht i bindur për një gjë, që keni njerëz mes tuaj që janë plotësisht ndjeni edhe ti disa rasteve tjera të ndodhura më parë dhe sigurisht që jeni të bindur që hetimi po shkon dhe drejt tyre. Quhet ajo operacion shumë i suksesshëm, operacioni për kapjen e një avioni me rrotë thyer dhe makinës me një freksion të prishur dhe të mbushur me drogë dhe me euro. Pavarësisht se nuk janë kapur të gjithë, këtë e quani sukses. Ju me çdo kusht doni të pengoni evjen drejt mbi këtë ngjarje. Ju doni të pengoni kapjen e të tjerë autorëve që fshihen mbas kësaj ngjarje. U kap një avion me rrotë thyer. Sukses, tha kryeministri, shumë mirë, sukses ishte se e kapët me rrotë, bile kapët rrotën me të dyja duart. E madje për këtë ngjarje, gjatë mbledhjes së ditës së sotme, nuk kanë munguar edhe momente hilariteti, teksa deputeti i Partisë Demokratike Flamur Noka ironizoi ngjarjen e divjakës, duke ngritur në ajër një avion prej letra. Përsërim thon nga sekretaria Pas më shumë se 3 orësh diskutime, majoranca braktisi mbledhjen, çka bëri të pamundur që komisioni të votonte raportet e paraqitura nga majoranca dhe opozita.